O jamais o vlla. Nuk i bie që nuk i bie që i ke thonë. O jamais, i që që s'ko përmend ato. E ke thonë mas shpinës t'Albës. Ky do ky është mas shpinës t'Albës, po e din ti shumë mirë. Ky ka budall më E din ti shumë mirë. O budall, a me dal fal fal një sekond. E din ti shumë mirë. Ja nisë me mbi çat qysh tirma holla, qysh tirma holla. E po më nervozon shumë. Tash ki, ti labinot. Edhe se unë mshefe mas shpinës t'Albës, edhe nuk e nxirre fjalën prej gojës, po e imitove fjalën, edhe e the. Pranoje tash, bonu burrë. Fal, a bën me ty diçka? Jo, s'bën. S'bën. Se nuk bën, nuk bën. Që po them. S'bën. Po s'bën se e ke thonë, e ke thonë si si s'po di as ça me thonë. E ke thonë mas shpinës t'Albës. E ka thonë, po s'më intereson. Pasha Allahu. Mas shpinës t'Albës, pa tinguj, veç me fol gojës, më ka thonë peder. Kur ish mëre? E tani kur për jetë, tani qaroje. Për ty. Për mu. Jo, më çfarë ti si si si. Qysh tirma holla, qysh tirma holla, qysh qysh tirma holla. Edhe unë disha shumë ku ku peçet. Veç desha me ta nxirr. Po s'ki, nuk ki që ata nuk e nxirre as me gojë, nuk e nxirre as me zo. Po s'ki de, nuk ki. Për ata e thu fjalën tinza, se mirë ka pas fjolla. Mirë ka pas fjolla, ti bën provokime që nuk i sheh kërkush hiç. Pse i shmangesh debatit, Noti? Apo s'e përballon dot nxehtin? Burrec. Prit një sekond. Tani pret respekt. E kapi tensioni u skuq Noti. A skuqet Ujti? Jo, Ujti i ri vetëm Edhe bën bjallon rrejshëm, pra meno. Unë ta them diçka, nëse unë kam thënë që to, kurbani pasha fëmijët e mi, inshallah vdesin sot. Se ke nxirr me zo, e ke imitu, e ke imitu me buzë. Po po që to. Mos e shti familjen jote. E ke imitu me buzë. Mos ashtu, pse çu po rran be? S'kom zor me shpifën. Se ti ke gënjyer llafin e Zotit, ti po zem besnik tani. Edhe s'është hera parë, edhe kur e më kon ulën tavolinë, o më ka thonë p p p, se kum pas kapuqin. Për çfarë ka sill kë? Se ky tjetër lojë s'ka pas me mu. Informacione për jashtë jo, nuk po ka. Kështu se ka kqyr me mu kap seksualitet. A se din që mu s'm han palla për atë punë, se unë e di kush jam, s'kam komplekse, po, po thjesht e kallzoj fytyrën e vete. Mos përdor fjalë banale. Se cili pe, pe juve. O të ke në krah një? Hmm? Sa për atë me kjo dhe atë në krah? E kom, e këto në krah, s'më po, mbroj kërkon hiç. Unë e mbroj thjesht veten tëmë. Edhe po mos më kishin Thanë vërtet ajo fjalë që keni gjujt me tendencë për atë pjesë Alba Majni, se e keni ba u diskutu tash. Po. Jo, në se edhe ti që thua akuzë e e ke po. Veç të jo, unë kam thënë në rast se jeni, është vendi i duhur. Jo, ti hala ma zi, jo, jo, atë kam thënë unë. Po nuk e kam thënë. Atë kam thënë unë në prime. Kam thënë se s'ka format më të mirë se Bigu për me dash me shpreh nëse dikush. Unë e kam thënë edhe në shtëpi, e kam thënë edhe në prime. Njëjtë, siç është. Po e tha shumë para teje. Ti munu bashkë me Tonin, Ludin, Ludon, edhe Notin, me përdor mentalitetin e shqiptarëve që është pak ma i jo, vjetër, që me dol pak ma atraktiv Nuk merrem më me këtë temë, këta janë tema të vjetra. Ty na neve. Nuk është ofendim me tonë që ato, unë e marr si ofendim të pas parasysh mentalitetin e njerëzve. Kërkuj, nuk merrem më me këtë temë. Toni Mendimi yt që na ka degradu neve. Me tendencë me na degradu neve. Jo. Qa si mendimi, po. Ty bashkë me ty s'ko bosesh. Toni temat e vjetra jo. Unë po foli për këtë grupin. Nuk po cekëm me temat e vjetra jo. Për krejt juve. A pse ku Për krejt juve. Për krejt juve. Toni temat e vjetra jo.